ka i shumë i dashuruar jetë që ki, sa je nisur me bicikletë deri në Indonezi? Besoj se po. Beson se po, o? Sa kohë ka kjo historia juaj e dashurisë? Në fillim, dhe më e kemi një 3 muaj, 3 muaj të parë konë kështë shëshni, ku të s'ka pasë diqka mes nesh. Mas 3 muajshe, dhe më thonë, komplet janë që njëmi bëhen 2 vjetë edhe pak. Pra bëheni 2 vita, pra 3 muaj keni folur intensivisht, si u njohët online, si një lindi kjo njoja? Jo, në fakt, 3 muaj kemi folur vetëm si shok, nuk ka pasë diqka mes nesh. Ma vonë, e ka njësë lidhja. E ka njësër lidhja. Po dakord, pra, ta njësë si u njohët ju të dy bashk? Është një aplikacion bottled, mune me pa dhe, dhe më thëmë Play Store të iOS, përsa që është. Si që vetë? Prej aty e kemë njësë me fol, edhe kemë dalë bottled. Bottled? Është si shishe që e gjunë, e hunë, po, bottled, është shishe, jo, është shishe. Po, po, anglisht bottled. Po, bottled, po. Edhe që gjunë si në deti virtualisht, dhe më thënë kush donë, e pranon në atësise, e ledën letrën, e pranon ose e lëshon për ti tërkun. Interesante. Pra në battle, qëfar kishe shkruar ti në këtë shishe, se po më habit undërko, po e kërkoj pak battle-in, nëse e gjej. Battle është, battle dhe është message in a battle, apo jo? B-O-T-T-L-E-D. Po, po, battle, edhe kështu e ka. Battle të shkruet message in a battle. Kështu e ka të pak të më përshkrimi aplikacionit. Dhe ti qëfar kishe shkruar atë? Ka 2 vjetë nuk përsej që e moj men. Dhe më dhe kam full, dhe më dhe kam shkru kush dhe me bënej bicid. Dhe më dhe më jështë dhe chat virtual. Dhe më dhe nuk e nje, as kënd me qa shkru në që se dënë, mund me dërgu foto, mund me dërgu diqka tjetër. Dhe më për e ty, kemi dalë tani një Instagram, kemi full ma shumë. Interesante, më pasu njohët, e hapja jo këtë shishe tënden. E hapi këtë shishe tënden dhe... E mbojti. Edhe, po? Po. Dhe ndërko më pas të shkruajti në rjetin tënd social në Instagram. Jo, në bottle kemi full 3 muaj 4 në ashti, ma vonë kemi dalë në Instagram. Si ishte biseda në fillim? Sa e bugur ishte kjo bisedë në fillim? Se betët vetëm miqë, ishtë vetëm miqë. Dua të kuptoj kure keni ndarë mëndjen që po shkon më tepër se sa misor kjo bisedë. 3 muje, mas 3 muje, 4, në në fillim, nuk e kemi po vetin, vetëm kemi full me fjallë asë një të në tjetër. Në ka përqy biseda, kemi vazhdu, kemi dojnë në Instagram. Okej, interesante. Po pra, po, kur mbas 3 muajve, qëfar ndodhi mbas 3 muajve që ju filluat thonit që... Si kur vjen era lidhje këtu edhe... Jo... Jo si vjen era lidhje. Unë i thasht... Dhe më thonë... Në atë aplikacen nuk mund me dërgu foto, ose nuk mund me thirë. Edhe i thasht dukur... Okej, thasht po shkon që kjo pak si gatë. Dalëm ti tërka dhe kolëm ma shumë. Një këmë shumë ftyrë. Edhe në Instagram kemi bo video call. Për e por atër edhe thasht i mo që 2 vjetë bohon që një. Qëfar jeton në Indonezi? Pra, ajo jeton në Indonezi. Ka ardhur e ka vizituar në njëherë rajonin, Balkanin? Jo, jo, Evropën nuk e ka vizitu, Azinë ma shumë, Amerikën po, po në Evropa njërë nuk po. Ju, si jeni takuar së bashku kur ka qënë takimi i parë? Nuk, kjo është lezeshmja. Asë njëherë nuk jemi taku në jetën reale. Nuk jeni takuar asë njëherë në jetë reale. Qaj është dhe qka ma lezeqme, ma mirë. Ma interesante. Po pse është interesante për të? Ma interesante. Pse të duket interesante? Për mu që thate, a je dashuru ka që shumë pëse po shkon atje. Është puna që ku ta sheh, ose ku ta gjondi shkat vleshme, shumë vleshme, nuk ban me lëshu më tik për i dore. Edhe une... Kam pasë shumë raste, kam dëgju shumë raste për shkak të largësis, kur nuk janë mujtë më konë atë aty bashkë, shumë në e qipë. Mu nuk më kanal largësia, nuk më kanal ku gjotë dhe që tash, jam me shnetë shumë, nuk dhe zona, edhe ma mërë mene që shkoj atje, për herë por është ma lezeshëm ku të shkojnë vend vetë. Po mirë, po si kur... Me orë këtu më taku me në i restorant, nuk... Po, dakord, po, ti do shkosht i propozosh mbas 2 viteve që keni vetëm flisni me njëri tjetërin?
Si jeni takuar asnjëherë? Jo. Po pse gjithë ky hap? Po mirë, po sikur mos të të pëlqej live ai shumë sa që mendon ti virtualisht. Mos unë e kam thënë edhe shumë njerëzve nëpër rrjetet sociale. Nëse nuk është shkruane për mua, nuk është e shkruane, ka tjera. Pra nëse nuk është e shkruar për ty, nuk e pse vret mendjen. Ajo që është e jemja, ka më bon jemja, nuk ka kush që më merr. Ajo që nuk është e shkruar për mua, nuk ka. Po ti ka që kaq romantik je sa që zgjedh ta bësh rrugën po të dalin ndonjë tjetër ty në Amerikë, si do e bësh me biçikletë? Oqanin. Jo, që është puna. Pse apo më lesë nuk ka pas femna këtu te qëta 2 muje gjys janë bëqës Nuk të pati një shkëputje të internetit. Jemi në një bised me Çeki Hotin, po. E kemi përsëri në lidhje. Dhe njëherë se undërpreva. Edhe njëherë, thash, apo më nëse nuk ka pas fena tonë këtë rrugë që 2 muje gjys? Po, do me thënë të pyes ti ke je... Po, edhe unë kam pas shumë, kam njoftu shumë, nuk mi ka interesu asë një anë për e ty, nëse ajo, mi mbledh te që ta shaka më po, krejt femnat nuk bëhen saja. E, kuptoj, nuk bëhen saja. A, pra, nëse mund ta themi këtë, ju jeni në një marrëdhënie të hapur me njëri tjetrën? Po, dhe më thonë, familja e saja e din, kam punë me babën e vetë, me nonën e vetë. Po?